falla tu vete, si jas një tjetër, se t'kondesht. E një njët më tretë, me ta fal t'u je. Nëri dhëmë që shqivën zhole, më balu dhe t'jëmë të nige, qa horu fëllën të ndëga o pjeje, të gjurë prej. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.